Gentian Selmani, Melamed Sfor. Adolf Selmani, Laçi. Santiago Selmani, Terin të Laçit. Brian Selmani, Terin të Laçit. Historia e futbolit ka njohur raste të shumta kur trashëgimia e mbiemrit vijon me presa, apo kur vëllezërit dhe kushërinj luajnë së bashku madje në nivelet më të larta. Në futbolin ton, mbiemri Selmani mund të vendosë një rekord me 4 vëllezërit të cilët pritet të luajnë në futbolin profesionist. Nëse Gentiani dhe Adolfi tashmë janë të konfirmuar, 12 vëllezërit e familjes janë shumë pranë arritjes së kësaj ëndre. Është një kënaqësi dhe vëllezërit e mi që tashmë luajnë futboll, por dhe ata duhet shumë punë, sakrificë, disiplinë që të arrijmë diçka dhe të jemi krenarë për ata që kemi bërë. Është një fat i madh, doja të them, që të vitemi 4 vjet për futboll, mbështesim njëri tjetrin, kërkojmë njëri tjetrin, korrigjojmë njëri tjetrin, përmirësojmë njëri tjetrin edhe një mendim më shumë, një fjalë më tepër, një është më mirë për ne, për gjithë secilin nga ne. Nga vëllezërit duke marrë shembull Gentianin, Adolfin. Kjo gjë na motivon më shumë të stërvitemi dhe të ndjekim hapet e tyre. Gjithçka ka nisur nga dëshira e Gentianit, që i ndihmuar nga familjarët ka bërë që pasioni për topin të pushtojë dhe më të vegjlit. Një punë e madhe që kurorzohet me paraqitjet e fundit me kuqezinë e vegjël. Me vllajin Adolfin tani bëm dy ndeshje me U21-shin, të cilat na shkuan mirë. Ai shënoi dy gola, bëm ndeshje perfekte, fituam ndaj Austrisë dhe Andorrës. Dhe të tjerat janë më të vegjël, njëri te 19-ta, njëri shpresoj se të jetë ai. Gjithmonë kam qenë i përgatitur spari tek Laçi. Të më vinte momenti, faleminderimit i takon dhe presidentit Lanska për besimin e dhënë. Unë mundova me punën që kam bërë të tërgoj veten time. Ai që 5 vjeç në mbështetjen e tjatit kishte erdhi dëshira për të luajtur, filloi me topin dhe tre çunat e tjerë që ishin më të vegjël se Geni dhe duke ndjekur dhe duke ndihmuar Genin, fillun dhe ato të sërviten pa vetdije. Pjesa më e vuajtur e familjes është pa diskutim mamaja, që për fëmijën është gati të jap gjithçka, duke vuajtur në çdo hap të karrierës. Për një nënt, si për një, si për katër, për mua është një lloj. Më duket sikur kur shoh Adolfin, Santiagon, duket sikur shoh njërin, sikur dhe një dëmtim base i parëndësishëm ose një rrëzim që ka qenë fush, unë kam ndjer shumë, kam qaq, kam përtit pa vetë dije. Përveç kujdesit në fushën e lojës, i rëndësishëm ka qenë dhe përkushtimi në familje, çka nuk i ka munguar vëllezërve Selmani. Unë jam kujdes për djalin, për ushqimin, për rrobat, ka qenë e vështirë, sepse fushat me shumë balt, do të ja hiqe njëherë baltën e dorizave, të këpucëve, të tutave, të gjitha njëherë jashtë, në qezëm jashtë në presion, pasaj do të futeshin lavatriqe që pastroheshin. Nuk është një vit, po 15 vjetë. Dhe çdo gjë e kam bërë vetë. Pjesë e familjes është dhe trajneri tyre personal, Eldi Topi, i cili në dy vitet e fundit i ka qëndruar pranë çdo ditë në stërvitje. Shumë e vështirë të trajnosh tre futbolist me tipare të ndryshme, duhet ta vlerësosh sepse këtë bësh me formimin e një futbolisti dhe me një cilësi dhe me një kalibër të lartë. Klubi që aktualisht janë djemt, që është klubi Laçit, i ka dhënë një mundësi shumë të mirë, sidomos Adolfit, që të rritet dhe të tregojë vlerat e tij ashtu siç takon Adolfit të tregojë. Duke pas parasysh që vi nga një familje që e duan shumë sportin, çdo sekond ata jetojnë me futbollin dhe e kanë si objektiv që të katër të arrisin suksesin. Si do të ishte një ndeshje me vëllezërit Selmani në fush, një aksion i nisur nga Genti në port për të vazhduar me Adolfin në mbrojtje, një pasim drejt Brianit në mesfush për ta finalizuar me klasin e Santiagos. Një ëndër që në familjen Selmani shpresojnë të bëhet realitet. Ma ëndër është përderisa jemi të katër futbollist, gjithmonë edhe çunat për shembull ne ndjekim kombëtar, ne kemi ndjekë të vegjël, gjithmonë tifozët zjarrt dhe ti je aty dhe të luash ose ta përfaqësosh kombëtarin është diçka që është si e pabesueshme, por shpresoj. Se është ëndër të shikosh katër mbiemrat Selmani fanellën kuqezi, është diçka që mund duket e pabesueshme, ta përfaqësosh atje duke luajtur, duke bërë profesionin tënd, duke bërë atë që ti të bësh më mirë, do ishte diçka shumë e mahnitshme. E kemi ëndër që të jemi dinastia Selmani në kampionatin shqiptar. Ne kemi dëshirë të jemi të katër në fushë me një ekip, pres vetëm të debutojë dhe unë si vëllezërit e mi në Super League.
edhe vazhdoj të ndjek hapet e tyre. Shpresoj të katërt jemi të kombëtarja. Është kënaqësia më e madhe të shikojmë nivelet më të larta europiane. Qysh distancën e parë që un kam ardhur, kam parë një korreksi, kam parë një edukat, por nuk kam pasur gjithmonë të lehtë punën time si trajner. Shumë krenari, jam shumë e lumtur, mbi gjitha ato po bëhen çuna të mirë, të sjellshëm, njerëz të mirë. Dëshira më e madhe do të jetë që të luajmë të katërt me Shqipërinë, me fanellën kuqezi. Për të arritur suksesin nuk është kurrë lehtë, pasi çdo ditë sjell sfida të reja. Këshilla e më të mallit për vëllezërit është e njëjtë me atë të trajnerit. Ata kanë mundësinë më të madhe nga të gjithë, themi edhe në botë mund të jetë. Por kjo është gjithmonë në dorën e futbollistave, si do rriten, si do punojnë, edhe në dorën tonë, si do t'i trajnojmë futbollistat, edhe mbështetjen e klubeve që do t'i japin, që ata të arrisin të katër me nivel shumë të lartë. Pas çdo suksesi duhet të jemi me këmbë tokë dhe ato të mira që i bëjmë do të mendojmë edhe të përvetësojmë më shumë. Dhe gjithmonë te futbollisti normal jeta sportive dhe gjitha duhet të kontrolluar që të ecin që të kenë rendiment sa më të lartë.